15 ditë i dytë i muajt gusht, duket se kanë ndikuar në numrin 9 tharve që kanë kaluar nga porti i Durrësit. Fluksi i krijuar gjatë javëve të fundit po shkon drejt rënjes. Raporti midis personave që kanë hyrë në vendin tonë dhe atyre që janë larguar nga Shqipëria gjatë fundjavës ka ndryshuar krejtësisht. Konkretisht, 14.830 tharë kanë lundruar me tragjetet e linjave drejt porteve italiane, ndërsa kanë hyrë 2.431 persona. Gjatë fundjavës, numri në hyrje i kamionëve apo trailerëve ka qenë 116, ndërsa në dalje 178. Përsa i përket automjeteve, janë regjistruar 683 në hyrje dhe 3.517 në dalje. Megjithatë, shifrat në rënje të udhëtarëve nuk kanë stabilizuar mbrritjen e tragjedive në orare të përcaktuar, duke shënuar përsëri vonesa disa orësha. Ndërkohë që për autoritetin portual Durrës, arsyeja e tyre është e njëjtë: nisja me vonesë nga porti i Barit.